Jo protest nga pjesmarja apo mos pjesmarja e plënjatve. me zotin Kullo. Aty, aty duke se kishte një presion të madhë politik, policorë më, sigur janë mësuar të të bëjnë presion qytetarve, atë duke se kishte të bëjnë me një krim që spaku ka pun aty, kishte ko që ishte dhe një gërmadh tjetër që nga 1996, nga ko e piramideve, po aty, dhe më thanë ishte si një varrez betoni, mm -hmm. mund edhe aty kishte të që gjitha palet në brojnë njëra tjetërën kundër qytetarve. Pra ndaj edhe opozita atje ka zërin e sfumuar, sepse është bashkëfajtorin atë krim, edhe pra ndaj zëri ju në shumë më i fuqishëm, zëri ju në si patriot, okay. edhe pra ndaj ne kemi ecur avancuar shumë për para me këto kauzat patriotike për mbrojtjena dheut, në gjdo formë, sepse edhe opozita është bashkëfajtore në gjdo krim që ka kryur pozita. Ju kemi par një opozit informale, një qeveri që është nuk shkel, që nuk zbaton ligjet, një qeveri që, që që nuk një regullat për, për të për të vepruar, që ka dalë mbi kushtetutën, ka dalë mbi regullat, edhe prandaj dhe qytetarët dhe janë të friksuar, sepse ju humbasin vendin e punës, humbasin bën presione, i kushin bërë presione nga më të ndryshmet për para. Vlinjanët në faktë në bajnë vetën dhe për trima, këshu, si kur nuk pyesin për presionet nësa duket pres